Vit i vështirë, por nuk harrova të buzëqesh. Në mes të ritmit të këtij viti nuk harrova të ndalem e të dëgjoj zemrën. Vit i lodhshëm, por nuk harrova të kujtoj. Ndonjëherë, jeta të jep përgjigje në pak çaste. Etjen për arritje të mëdha e shuajta me gjeste të vogla. Në fund, nuk doja të numëroja vetëm, sepse nuk jam vetëm. Sepse nuk harrova të besoj, nuk harrova të dhuroj. Sepse botën e ndala në një përqafim të shtrenjtë. Dhe pse jo, tani mund të pres një tjetër vit me Birra Tirana, për një vit ndryshe.